Qendrës së formimit profesional në Gjirokastër janë shtuar 2 kabinete të reja, të ideuara për të zhvilluar 4 kurse, manikyr, pedikyre, estetik dhe parukerie berber. Me ngritjen e tyre, tashmë kursantët nuk do të drejtohen në bizneseve, por si praktikën dhe teorinë do ta zhvillojnë në këto ambiente. Sot janë 2 kurse të rinj që çelen, këtu jemi në kabinetin e estetikës dhe manikyr pedikyrit, me mjetet dhe gjërat më bashkëkohore. Gjithse i kemi 360 orë, mirëpresim të gjithë kursantët ose studentë që janë të papunësuar të regjistrohen dhe të marrin njohuri dhe një zanat për të ardhmen e tyre. Kam gati 2 javë që po e ndjek kursin e manikyr pedikyrit dhe mendoj që në të ardhmen të hap diçka time, një biznes timin, dhe pse jo të punoj dhe. Kabineti i ri? I shkëlqyer, kushtet fantastike, me metodat bashkëkohore, super, shumë bukur. Unë ndjek kursin e parukerisë këtu në Gjirokastër, është një pasion imi që prej fëmirisë e kam ushtruar dhe tek motra ime më parë. Më pëlqen ta kushtroj dhe tek vetja, u regjistrova këtu që të kem diplomë dhe pse jo ta ushtroj në të ardhmen. Kabineti është diçka e jashtëzakonshme, është një mundësi shumë e madhe për të gjithë të rinjtë e sotëm, dhe pse jo të ardhmen ta vazhdojnë vendin e tyre, mos i largohen. Kabineti ka ndryshuar shumë, janë bërë kurse të duhura për të mësuar nxënësit, do jetë kënaqësi që të vazhdojnë këtu për të mësuar dhe për të hequr më tutje. Investimi është kryer në kuadër të projektit të bëjmë tregun e punës të funksionojë për grupet në vështirësi nga organizata Devej. Ky është investimi i dytë i projektit të bëjmë tregun e punës të funksionojë për grupet në vështirësi në Gjirokastër. Ne kemi investuar si projekt edhe kursin e kuzhinës para 3 vitesh. Në këtë fazë projekti në cilën jemi, me qëllimin e mirë për të nxitur punësimin e brezit të ri dhe për të orientuar brezin e ri nga formimi profesional, vendosëm që të bëjmë një investim të tillë duke bërë të mundur hapjen e 4 kurseve të reja në Qendrën e Formimit Profesional Gjirokastër. Drejtoresha e qendrës, Mira Lapa, u bën thirrje kryesisht të rinjve të përzgjedhin sipas interesit dhe dëshirave mes 40 kurseve që ofrohen, duke u dhënë mundësi vetes të integrohen në tregun e punës. Sot në Qendrën e Formimit Profesional është një ditë e veçantë. Ne fal projektit Devajt përfituam 2 kabinete, të cilat ata me këto 2 kabinete do të zhvillohen 4 kurse profesionale. Janë kurse, si mund ta quajmë, kurs luksi, manikyr pedikyr, berber, estetik dhe parukeri. Gjitha pajisjet, produktet, lëndë e parë për të cilën ata do punojnë janë të kohës së fundit. Është teknologjia që ata sot është e vështirë të ta gjenden në ambientet e tyre private, por ne këtë gjë ju afron vetëm Qendra e Formimit Profesional Gjirokastër. Ju bëj thirrje të gjithë të rinjve, mos ta humbasin kohën kot, por të vinë të përfitojnë një zanat, një profesion, të cilit ata nesër e kanë shumë të lehtë për të gjetur një vend pune. Që prej janarit deri në maj në kurset profesionale në Gjirokastër janë regjistruar 433 persona.